Ministria e Transportit do të heqë shenjën e gishtit në patentat e reja me argumentin se ajo cënon sigurinë të dhënave personale, ndërsa heqja e një tjetër kriteri, ati të grupit të gjakut, si pas ministrisë është bërë pasi shton sorollatjet e qytetarve, pasi në çdo rast i aksidentuari e merë ndimën e parë, ndryshimet i njoftuan një ditë më parë për Vision Plus zyrtar të ministrisë. Ai do të jetë uniform prasi që është një leje drejtimi europiane, do të jetë edhe leja shqiptare. Janë hequr këto elemente që janë gjykuar të panevojshëm, që ngarkonin në mënyrë të panevojshme edhe formatin. Por ekspertët i vlerësojnë të ndryshime si një hap pas. Sipas Artur Sulçes, ekspert rrugor, dërimi i shpeshtë i kriterëve tregon se qeveria nuk ka një strategji të qartë dhe afatgjatë për këtë sektor. Nuk kemi strategji në lidhje me strategji afatgjatë dhe që të vazhdojnë nga çdo klasë politike që tesin në një drejtim, por ne kemi strategjin tjetër që njëra do të ndërtoj, tjetra do të prishi. Jo vetëm kaq, sipas tij heqja e kriterit të grupit të gjakut është një mas që nuk bën sens. Në rast se do lajmërohet ambulanca për yndyrje të shpejtë në një rast aksidenti, ne do konstatojmë që në rast se ai do jetë grupi i gjakut, atëherë përgatitja e ambulancës para se të vinë në vendin e ngjarjes për dhënë ndihmën e parë do jetë më specializuar sepse do merren të gjitha ato medikamentet e dhura apo dhe grupi i gjakut, qesja e gjakut për t'i dhënë të aksidentuarit. Ndryshimi i kritereve për patentën prek ata individ që e marrin për herë të parë, si dhe ata që duan ta rinovojnë lejen e drejtimit.